Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Thotë, ka qenë një nga dietarët e tregoj si shembull, thotë ishte para se të ishte ose para se ai të bëhesh për dietarën, ai ishte mund të themi kaçak. Dhe merresh me këto grabitjen e tyre karvaneve në atë kohë, thotë i ditë e mora vesh thotë që ka ardhi karvan filan han, që mblidheshin aty dhe u futa tek nëpërmjet murit hypa lart, po njerëzit gjatë natës falshin namaznate. Thotë dhe ai që po falte namaz, po e falte me zë të lartë. Dhe ngjova ajetin kuranor që Zoti Xhelaluhu thotë, e ngjova për atë që po falesh. Thotë elem ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, a nuk ka ardhur koha thotë Zoti. Për ata besimtar që të friksohen dhe të reflektojnë kur përmendet Zoti Xhelaluhu, pra domun kur lexohet libri i tij, ky ishte duke hyrë për të vjedh, tha po Zot, ka ardhur koha. E kuptoi ajetin dhe u tërhoq. E kuptoi se çfarë do thotë ky ajet, pra që do thotë, e kuptoi se për çfarë ka ardhur Kurani. Dhe çfarë bëri, thotë, o Zot, unë e bëj jetën time vakëf për ty dhe u fut në qabe dhe nuk doli. Aty qëndroi në qabe dhe filloi të mësoj diturin nga dietarët e mëdhenj të Mekës, qabës, derisa u bën nga dietarët më të mëdhej të kohës. Pra, Allahu Xhelaluhu po na tregon se ky libër realisht ka ardhur që njerëzit ta meditojnë, sepse kjo është qëllimi i ardhes Kur'anit. Nuk ka si ky libër. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.